Mbështetësit e liderit e plotfuqishëm fetar në Iran kanë fituar më shumë se 75% të vendeve në parlament, në zgjedhjet e fundit duke reduktuar kështu ndjeshëm fuqinë dhe mbështetjen për presidentin konservator, Mahmud Ahmadinexhad. Rezultatet e zgjedhjeve të supremtes nuk pritet të kenë ndikime në ndryshimin e politikës së jashtme të Iranit dhe në konfliktin e tij me programin bërthamor me Perëndimin. Por ato do t'i japin kampit të liderit suprem, Ajatollahut Ali Khamenein, një avantazh të rëndësishëm në kuadër të zgjedhjeve të vitit 2013. Një shembull i qartë të përfitoren e fraksioneve kundër presidentit është edhe kryeqyteti Teherani, aty ku 30 vende në parlament janë ndarë 19 për mbështetësit e Khameneit dhe 11 për Ahmadinexhadin. Rezultatet përfundimtare pritet të certifikohen gjithsesi nga autoritetet ditën e hënë. Ahmadinexhad ka deklaruar se për tej çdo rezultati, ai do të vijojë të qëndrojë në pushtet deri në fund të mandatit.